Miqësia dhe bashkëpunimi tradicional i Partisë Demokratike me Forca Italia daton që në themelimin e saj nga i pavdekshmi italiani më i madh i kohërave Silvio Berlusconi, mik i shquar i kombit shqiptar. Dhe sot, prania juaj, e nderuara Mazeti, është dëshmi e vazhdimit të kësaj miqësie dhe bashkëpunimi në interesin më të madh të dy forcave tona politike dhe të dy vendeve mike. Të dashur qytetarë dhe qytetarë të Kurbinit, qytetarë dhe qytetarë të Fitores, sot në të katër anët e Shqipërisë, në sytë dhe zemrat e shqiptarëve, Shëndrit, Fitoria e 11 majt. Sot ne jemi më afër se kur Fitores për cilën luftuam 12 vite, Fitores për cilën qëndruam të pamposhtur, Fitores për cilën sakrifikuam dhe ja ku jemi sot, më të vendosur se kur, më të sigurt se kur, të firmosin fitoren me 11 maj. Edi Rama, po numëron orët dhe ditë të fundit të regjimit të tij. Edi Rama nuk ka të ardhme dhe u garantoj ju se dhe prapa djelit për shkoj do të gjejmë dhe do të mundim. Nuk ka shpres për të ma. Ndaj dhe çfarë do që të bësh, sa do që të fshihesh, je të rësisht i pa shpres. Do kesh fundin e çdo diktatori, fundin e merituar të atyre që ushtruan në të keqin e kombit vet. A i kalon nga sheshi, nga takimin takim, me zyrtarët e tij të mbledhur me firmë, pa takuar kurr, në 3 muaj rresht, një ditë të vetme, 10 apo 20 qytetarë të lirë, sepse edhe një i lirë kur ndodhen në takimin e tij, i përvishet me guxim dhe sfazon. Edi Rama ka bërë të këqija të mëdha shqiptarëve. Miqtë e mi, jam këtu në Kurbin, i cili qytet që me 26 nëndor, për të vitit 2019,